pra dënimi është lehtësues nga pikpamja psikologjike. Nëse unë do isha personin nën akuzë dhe do kisha lidhje me organizatën kriminale etj., trafik ndërkombëtar, droge dhe dënohem për shpërdorim detyre, është një lloj nderi në një kuptim. Domethënë, duke si nderuar nga gjithë kjo histori, deli nderuar nga gjithë kjo histori, pavarësisht se në fund është një pse ka dhënë kokoshin. Për të tjerave që procesi nuk ka mbaruar, se ka apelim edhe ka a mund turit akoma më tepër ose mund të nxjerrohet fare. Po, nëse do i shkojmë logjikës interpretimit që dëgjuam, se po marrim atë që dëgjuam. Nëse Samir Ajri thotë më dënuan se më shpërmend emri nga ca kushëri, unë mendoj që nuk ka gjykatës në botë që mos ta rrëzoj vendimin. Ndihim. Pra, po ta çosh çështën në Strasburg, t'javin dhe ca lek.